Mërturia s'ka mosh, dynja ja tretet, ikin ditët, ikin netet, e mira mbetet. Dynja lakmova, pasaj vrapova, se lumëturin ajo s'ma jetë, ta shë kumëtova. Lumëturia s'ka mosh, dynja ja tretet, ikin ditët, ikin netet, e mira mbetet. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما أمن الله جث مشيش مت مشيت بيوتت فلندرويم اللهم جث الصلواتت يدرقويم محمد عليه السلام يو پشندس تندروار شكوس كدش يعني پشندتية إلوس الله تنفال جذوة تنمشري جذوة تنمشري جذوة تنمشري جذوة تنمشري جذوة jemi në vargun apo jemi në përpjekje për të arritur të një njëri vigilant. Një besimtar i cili din me i shfrytëzu dhuntit e Zotit sakt, pa harru Allahun e madhnushëm, pa harru synimin e Zotit me dhuntit e ti, dhe më thonë të silimi në kufit e synimit Zotit, dhe pa i kalu asniher vijen e të lejuarës. Dhe të flasim për njëren nga qështjet më të përhapra më bot, apo më njëren për i dhuntive më të mëdha më bot, e cila është gruja. Njëra nga krijesat që Zoti e ka ndëruar këtë botë me gruan, për cilën ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk i ndërën gratë veç ai që është i ndershëm dhe nuk i nënçmon ato vetëm ai i cili është i pandershëm. Megjithatë, të dashur vëllezër dhe motra, gruaja si qenie që Zoti e ka falë dhe me të vërtet me të e ka zbukuruar këtë botë dhe me të një farforme e ka plëcuë gjysën e burit, si që egziston ideja e islame që burit dhe gruja janë plëcim i një i tjetrit, dhe vetëm si të tilë ata e plëcuë një i tjetrin, si kur thëtë Allahu në librin famlartë, o lejli dhe jagshe, o nëheri dhe të gjelle, o me khalaka dheker o lënthe, pasha natën kur ersan, pasha ditën kura e ndryqan, pasha atë që krijoi mashkullin dhe femnën. Ashtu siç dita dhe nata e plotësojnë njëra tjetrën, njëjtë edhe gruaja dhe burri e plotësojnë njëri tjetrin. Nëse do ta marrim burrin me Zotin këtë botë, do të vrejmë që ai ka nevojë për një grua, dhe nëse e marrim gruan me Zotin këtë botë, gjithashtu e ka nevojë për burrin, sepse njëri tjetrin e plotësojnë në gjitha situatat. Megjithatë, gruaja si qenie Allahu ka dashtë të jetë asisoj, dhe ajo me të vërtet mund tjetë edhe sprov, mund tjetë edhe provokim, dhe mund të kesh përdoret dhe mund të përdoret në situata për të shkatruar jo veç individ. Por gruja historikisht ka ditë mu përdor jo për shkatruar individ, por për shkatruar edhe popuj shpesher. Për ata pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, ma të rektu ba'di fitneten e dharra ala rrijali minë nisa. Nuk kam lanë asë një gjo ma të rëzikshme, ma potenciale për të kesh përdur dhe ma rëzikshme për burat sësa gruja. Kjo nuk nën kupton në nëqmim për grunë në asë një situatë. Kjo kupton që qenje apo në tërshmeria në cilën Zote ka kryu gruan, dënë kujdes të veçanë, dënë edukat të veçanë dhe dënë që aje me të vërtet të jetë të trajtohet ashtu siç Allahu don. Është fatkeqësi sot që gruaja është u trajtuar vetëm nga aspekti fizik, nga trupi i saj. Sot fatkeqësisht trupi i femnës përdoret në shitblerje, përdoret direkt për t'i reklamuar gjërat. Ku janë ndjenjat e saj? Ku është mendja e saj? Ku janë emocionet e saj? Ku është feja e saj? E kështu me radhë. Shpeshherë gjojmë edhe popuj, gjojmë edhe civilizime që gjitha këto pasuni që i ka gruja, një farforme fshehe njërën anë, edhe meret vetëm aje pjesa fizike, ose aje një farforme aje që mund quhet një farloj ekspozimi para tjerve. Prandaj, jemi bashkë këtu që ne si musliman t'i hapëm gruës pozitën e që e meriton, t'a ndërojmë gruën një gjdo situatë, me gjithate, t'i jemi të kujdeshëm që aje mos jetë fitne, mos jetë provokim, dhe mos jetë shkatrim dhe mos jetë ajo mos të mashtrohemi me të.
dhe na shkallë që ajo të bëhet një lloj idhulli, të bëhet një lloj. Para mendojini faktin se shumë njerëz këtë botë janë gjutor. Po jo gjutor të gjahut të rëndëm, po janë gjutor të grave. Domethënë të njëjtën e tij mendon çysh me arrit deri te domon prishjen e moralit një gruaje. Domon njerëz gjutor që gjutojnë gra vajzat besimtarve. Me të vërtetë kjo është shpeshherë përmetar të ketë, sidomos kur flasim për musliman, për cilët ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, li kulli dinin khuluq, çdo fe ka moral. Çdo fe ka një specifik në etik. Wa khuluqul islami al-haya, specifika e etikës islame është marrja, turpi. Men la haya lahu la din lahu. Kush nuk ka turp, nuk ka edhe fe. Do të mundohem në vazhdim, si zakonisht, që shemi mësu, mas pari me pa që është do këtë një njëri që është i mashtruar, apo është i dhanë ekstremisht mas grave, dhe e ka keçkuptu rolin e gruas në këtë botë, cilat janë elementet apo simptomat. Egzistojnë tri simptoma cilat e paraqesin që një njëri ka telashet madhe, karshi, dhuntis, që Zoti e ka kriju në këtë botë, e është fjale për gruan. Simptome e parë dhe më rrezikshme është shqiqimi vazhdueshëm në gjininë e kundërt. Shqiqimi vazhdueshëm dhe thjesht dorëzimi para kësaj, para këtij vesi. Shpeshherë vjen keq në rrugët e muslimanëve, të kalosh, s'mund të kalosh pa të kshyr njerëz. S'mund të kalojë një grup pa i kthyr gjithë shqiqimin. Domethënë njerëz që të paktën nuk bëjnë një farë lloj lufte për ta anal ose për ta ul shqiqimin. E dyta është çështja e njerëzve të cilët bëjnë veprime caktuara për ta tërhiqë vëmendjen e grave. Thjesht do të thonë ai ka një farë lloj idoli grat. Edhe në gjithë veprimtarinë e tij, gjithë jetën e tij, gjithë angazhimet e tij, kudo që ka gra, ai bën një gest, bën një veprim, bën një budallaki shpeshherë për ta tërhiqë vëmendjen e grave dhe smundja e tij është fakti që nuk i rrihet edhe nuk njihet mirë në asnjë vend ku s'ka gra. Dhe më thonë njëri që thjesht ka rrit një farë lloj varësie, qoftë në punë, qoftë çfarë dush hapsire, nëse nuk ka gra, nuk njihet mirë ose nuk i pëlqen ai vend. Nëse ekzistojnë këto tri simptoma, atëherë kemi bëjmë me një njëri që është i mashtruar karshi gjinisë tjetër. Dhe me të vërtetë ky njëri ka nevojë të shërohet. Në radhë dytë gjithë jemi në përpjekje mi pa se atë janë dënimet, sepse gjithëherë po flasim për njerëz që janë të mashtruar dhe nëse njeriu mashtrohet, sigurisht do të goditet me bela, me smundje apo shpesher po i quajmë edhe dënime kushtimisht. Dënimi i parë është lakmia. Dënimi i parë është lakmia apo etja. Ta njerëz nuk ngopen me këso gjanësh. Ta njerëz domethënë janë test, janë uritur, janë lakmiqar në çdo vajzë apo në çdo gruaj që e shohin në gjithësi, që nuk është në rregull, që është një lloj smundje kjo. Sepse shpeshher atë që shiqojmë me sy nuk ka për ne ajo. Nuk na bën dobi. Lakmia e kemi thonë disa herë, nuk të bën të realizosh diçka. Lakmia vetëm thjesht mbjell një lloj xhelozie, mbjell një lloj ndjenje të mungesës dhe atij vakumit të brendshëm. Smundja e dytë apo goditja e dytë apo dënimi i dytë është njeriu fillon me hub shijen e të lejuarës. Nëse është i martuar, fillon me një zbet dashuria karshi gruas së tij, që është shumë e rrezikshme. Ulemoja islam thojnë me lem yarda bil halali hurima ladhat al jamali. Kush nuk pajtohet me halalin, privohet nga shija e të lejuarës apo e të bukurës. Kush nuk pajtohet me të lejuarën, kush nuk knaqet me të lejuarën, nuk më në shijën të bukurën. Kjo është një lloj, me të vërtetë kur njeriu analizon këtë çështje, del në paqe shumë njerëz janë të martuar, kanë gratë, kanë domethënë jetë shumë të mirë familjare, mirë po lakmia në gratë tjera, lakmia në
besimtarët apo në shiqimin tek tjerat, shpesh herë ja zbeh dashurin apo ja zbeh knatësin me gruën e ti. Edhe këto jenë dy botat kundërta. Nuk mundet njeriu më knaqë edhe me halal edhe me haram. O, duhet më knaqë me halal e me urrejt haramin, ose duhet më knaqë me haram e me urrejt halalin. Për ata ka qenë dua e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Allahumma kfini bi halalike an haramik, o Zot më mjafto me të lejuarën tënde ndaj ndaluarës tënde. E treta është ngushtimi, ngushtësia njët, jo lumëturia njët. Shpesher fatkesish na mendojmë që njerës që bojnë tralti bashorteve, njerës që dalin në rrugë, i këshyrin gratë e huja, mendojmë sa ta e në të lumëtur. Ata bojnë njët shumë të keqe. Pra syrës Allahu Azogjel thët, wa men a'rada an dhikri, fa inne lehu ma ishe dhe në dhanke. Ata cilët ma këthejnë shpinën mu, dhe nuk i përfilin urdrat e mi, të tilët dhe të bëjnë jetë shumë fështurur, dhe të bëjnë jetë shumë dëngusht, dhe të bëjnë jetë shumë me vujtje. Këto jenë tri smundje, apo tri dënime, që e godosën gjdo njeri cili është i mashtruar me dhuratën gru. Pra ta e para ishte shtohet lakmia, shtohet etja, e dyta ishte hum knatësia të lejuarës, dhe treta bëhet një jetë jo e lumtur, një jetë e vështirë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me të vërtetë ka qenë shembulltyr në këtë drejtim dhe ka qenë shumë i rrept dhe i prerë në këtë çështje. Me një rast thuhet se në kohën e Hazreti Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ka një njeri më dhon besën më bë musliman. Mirë po, para se të shkonte pejgamberi më dhon besën, Hazreti Muhamedi alaihi salam e sheh këtë njeri se në një hapësirë ose një periferi të qytetit Medinës ky njeri e ngusë një grut huj. Dhe mas këti veprimi pejgamberi e sheket veprim, edhe ma voni njëti njeri vjen me adhon besin pejgamberit a.s. e Hazreti Muhamedi thot ti ji a njeri u që i ngusë gratë e huja në rrug, që e lëshën shqiqimin, nuk e runë shqiqimin, që i fol edhe ju lëshën fjallë ofendu se gravët huja, për Zotin s'ta dho besën. Për Zotin nuk e shtri dorën mu besatu me kësi njerëz. Me kësi njerëz të cilët vërtet janë shumë tolët. Qysh gudzën i njëri me dojnë rrugë mi pengu tjërt. A nuk është e ollët? A nuk është e ollët kjo veprim? A s'duhet njerëz me qenë të lirë me jetë qytet? A duhet muru na pej syve të hujve, pej fjallëve të huja, e pej ngacmimeve të hujve? Prandaj, kjo është njëra prej haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që po tham edhe njëherë tregon me të vërtet atë rrezikun e ngacmimit ose mashtrimit me gruan. Njëra prej dënimeve që me të vërtet do të ndodhë njeriu në ditën e gjykimit që është i mashtruar me këtë sprovë, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ditën e kiametit shumë njerëz që janë kont mashtruar me gjininë e kundërt e kanë pas një lloj idhulli, krejt mendja, krejt ndjenjat, krejt epiqendra, çdo opinioni ka qenë rreth grave. Tani as ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ditën e gjykimit kanë më ngrit flamurin e tradhtisë. Që ti sheh krejt bota se këta janë tradhtar. Ti sheh krejt bota se këta ishin tradhtar. Këta i tradhtuan bashortët e tyre, këta i tradhtuan umetin e tyre, këta i tradhtuan shoqërinë e tyre. Tregohet në histori islame në gjarja një burri Ebu Bekër Miski, e që një burë në Siri, shumë muslimani mirë, po një ditë për i ditëve sprovohet shumë ranë. Të esë në për qytet, hapit një derë në rrugë, ftohet për një urgjensë dhe futet në shpi për me ndihmu atyre familjarëve të shtëpisë për atë kinëse për atë urgjensë. Kur futët aty, hasi një grua e cila i mbyllë gjitha dyrt edhe dënë me bo imoralitet me të. Ky njeri shumë i devotshëm, nuk dënë me bo një gjotë tjilë, nuk është i mashtruar në grua. Qka bani, thot, falë ma një minutë, futët në banjo, në falë një për fjallorin, e merë gjytit e banjës edhe lyhet
lynë gjithë trupin me të, edhe delë në dhumë, kur delë arom normal e të mërshme, gruja e hopë dhejnë edhe për zonë, thotë kam shku në shpe, jëmë pastrua, këmë hjekë në dytësinën, edhe jëmë ra këmë flajtë, e në gjume këmë pa një onër, edhe më ka full një zopë prej qilit. Më ka thonë, ti e ngjyrose trupin me një aromë të keqe për hirë tonin, për hirë mos mi shkel kufet, sepse Allahu ka thonë, tilke hududullahi fela taqrabuha, tilke hududullahi fela ta'taduha, këta janë kufit e Zotit, mos i ofroni, këta janë kufit e Zotit, mos i tejkaloni, sepse po i tejkalut kufit, ka pasoja, po i tejkalut kufit, ka pasoja. Pejgamberi a.s. thët, nëse dikush vjen u alyp vajzën, e aj ka fe dhe moral, martojeni, nëse se bëni këto, ka me pas fesat në tuk, ka me pas rregullim në tuk, sepse mos respektimi kufive të Zotit, ka pasoja. Në ka arë një zapër i qilit dhe më ka thonë, për hirë tonin unë gjyrose me ndytësin, edhe more aromë të keqe. Keme ta kompenzu me një erë parfimi sa të jeshtë gjallë në të botë. Sëta asoj dita e rrugë quat rruga e parfimit. Dhe e njëri dejka vdekë i ka arë i ramesk. Njëjtë e kemi në gjallën Jusufit a.s. Para me ndaj një burë sikur Hazreti Jusufi, i cili mbetet shembul unik në gjitha kohrat, i njëri u ndershëm. Rabbi, e sijnu, e habbu i leje mimma jetë une një i leje. Wa illa tasrif anni kejdehunne, asbu i lejhinne, wa kumin el gjahilin. O, Zotë jem, burgu për cilin poftohem, është më i dashën për mu, sësa tek ajo që poftohem. Mu fut në burg është me letë për mu, sësa tek i moraliteti që poftohem, ose po ngacmohem. Djetarë kanë të shpegu shumë mirë një fakt këtu. Kanë thonë, burgu është ka fazi trupit, nërsa i moraliteti është ka fazi shpirtit, ka fazi zemrës. Hazreti Jusufi ma përpara ka preferu burgun e trupit sisa burgun e shpirtit. O Zotë, nëse nuk umbron prej nga cmive, prej intrigave tyre, unë do të bingë këtë sprovë, do të tjenë pëjtë humbrëve. Kjo është doa e jonë që Allahu më në arrujt, Allahu më në adhonë mendit hajrit, edhe Allahu i madhnushëm më në abon jesë që i ndërujmë gratë në qëfar dë situate, por me gjithate nuk duhet jetë gruja idhull, nuk duhet epiqendra gjitha mendimeve, gjitha bisedave. Para me ndoni ka njerëz 24 orë nuk besën gjithka të tërë, vetëm këso lojmo abetësh. Kjo flet që ajë nuk ka të tërë preokupim vetën gruan. Kjo është sigurisht që me të vërtet është mashtrim me një dhunti që Allahu në ka dhuru. Falëndejët shumë, selamu alaikum, rahmatullahu barakatuh. Turia s'ka mosh, dynja ja tretet, ikin ditët, ikin netet, e mira mbetet. Dynja lakmova, pasaj vrapova, se lumë turin ajo s'ma jet, ka shë kuptova. Lumë turia s'ka mosh, dynja ja tretet, ikin ditët, ikin netet, e mira mbetet.